Përshëndetje të nderuar televizionistë Tërzaf dhe mirë se vini në Inside News. I ftuar i sot më është pikërisht Viktor Martini, njeriu që nuk njohu kompromis, më asnjë pushtet, ishte përndjekur politik, megjithatë nuk munguan deklaratat që të cilat thumbuan pushtetet e ndryshme politike. Faleminderit dhe mirë se erdhën në televizion Tërzaf. Faleminderit për mirë se u gjeta dhe në hymje duhet përshëndes Shkodrën me qytetarë të saj, që madhi në zhërit atje ku jena. Rikëthejni përse në qytetarë të Shkodrës? Jetonin largë, por nuk e leni pa u rikëthyre. Qëfar është kërë rikëthimi cilë përse se jeni mili largë përse i rikëthejni këtë qytetës? Ashtë madhi ku kena kalu një jetë tanë, fëmenin, me të mirat e me të këqijat e jetës tonë, është veni që s'harrohet, ashtu se që mund harrojnë gjinin e nanave që nga ka. Shkodra në rriti, në përkunin djepin e saj, dhe shpesherë në Lakurajo, në bani edhe trima, me luftu për drejtët e popullit Shkodrës e Qyfnis. Zotë Martini, si e gjeni Shkodrën, qytetin e Shkodrës, por dhe vendin pas dy viteve, pas e hera fundi që keni qenë dhe në linjën tuaj ka qenë për para 2 vite, vitin 2013, vit me zhvillime interesante. Po, nërtesat binin qytetin e Shkodrës, sa është një kapitalizëm i ri. Komunizmi në teori ka dështu, por është kthyer në një kapitalizëm të egër, që ullheqet me shpirtin dhe mentalitetin komunist, dhe kjo është ma rrezikshmja për popullin shqiptar. Po kalëm një diktatur? Na jenë në diktatur. Kanë ndryshuar protagonistët apo janë të njëjtit protagonistët? Jenë në diktatur, se këtë shohim për ditin mediat shqiptare, ma si kena fatin dhe ja registrojme dhe atje stacionet e nërshme, njeku me shumë dishirë, ku pëthujnë të gjitha këtë qfaqje që shihet të i përjashtu filmat, në bëj një plak tre i shpirt, dhe thojmë, sa faqësi pas kena kënë popullë shqiptarë. Sepse, gjatë 25 vjetë qarit, kur në pat me shpresa se pështu me prej diktaturë stegër, kena kalu në një diktaturë të maskume, e cida është rëzikshme, po thuj aqë sa dhe e para. Qëfar në kuptoni me diktaturë të maskuar? Me diktaturë të maskume, kuptojmë mazlanjën të drejtave të qytetarëve. Kja është diktatur. Mos t'i nepi shpronat, ati që i takojnë, është diktatur. Ti nërpresisht si kur është ligjën Tiran, është ban përfuj dhe rastet rralla, persekutumit politik janë të përjashtu me lanë intervista. Sepse, kjo ju jep, është opozita ma shnosht dhe opozit që veritartë 25 vjeqarë nuk dojnë. Po, për 25 vitësh ishë përndjegurit politik, vjen kërkojnë drejtët e tyre. Si duke një refren, si që është refreni kundër komunizmit, ashtu ka qenë edhe refreni për ishpërndjekjen politike të cilët vijojnë kërkojnë drejtat e tyre çdo vit dhe e njëjtë situatë. Në 91-shin ka kanë grevat përsekutuarve politik dhe në mbatanin teme është Ulsa Liberisha, ku mos kanë poshtëtisht në opozitë. Dhe lexoj një letër disa faqe me çka do të na pështet të nesër në parlament. Kur maroj, i thash, Zoti Berisha, ju keni shkru ma shumë se sa kërkojmë. A ju përgjesh në erin të më personal, që do t'ju napim ma shumë. Atërë mund këtë studia metet me thanë, ku janë premtime tuja, Zoti President. Ku janë premtime tuja, ju parlamenti socialist, në 91 që aprovut 5 pika tona ligjërisht, ku janë ato? Pse zvarrit ka shumë këtë shtres? Pse zvarrit popullin shqiptar? Pse si nepni drejtat popullit shqiptar ata qaj takojnë? Kryut për 25 vjet me qinëra vore, të djelën vetëri që të mërvaj me hinë voret e qyteteve të nërshme, si shkaktar të një politikës shërëditun, ku mjalli vëra vlasjen. Në këndë shtrimin të e cilat janë arsyet të cilat nuk ju dhanë drejtat ishë përndjengur politik? Nuk ju dhanë se ose kishit, ose
ishin të privilegjumit i herë që do të u pasuroshin. Kush janë privilegjuar? Privilegjumit janë të gjithë 25 vjeçarë që janë deri tash në pushtet. Ishin, largohen, ikun, por sa herë që rrëzohen, rrëzohen me gjepa plot. Po ka zgri duket situata në vendin tonë? Jo më duket, por jam i binon se ashtë kështu. Kam thënë disa herë, Parlamenti Shqiptar konsideroni një lopë pjellore, ku mjelet prej parlamentarve dhe populli Shqiptar i metet hira, satur. Në 2013 keni patur një përshtypje ndryshe, keni shpresuar në farë mënyrë. Pas dy viteve, si o duke Shqipëria dhe qeverisë aktuale? Opozicë dhe i pozicë jam shumë i shgënjim. Popullin Shqiptare përfaqësën parlamenti. Parlament me hinë, parlament dhe të thëtë me hinë njeri, duhet hinë njeri sjut, i aftë e nërshëm i gjitha. Mjerisht, këta se ka nësë njënë. Parlamenti Shqiptar a shënru në qëroditjen më të malet komi Shqiptar. Sepse, ato hohet si qakajt, njëni me tjetrin. Ka në patur pësin, sa me shaka i herë dhe gratë. E me prek në motrat Shqiptare, pa të drejten ligjore. Por pavarësisht kjo deklaratave, situata duke të qetë pak të në mesin e popullit, pasi nuk ka asnjë reagim. Deri më sot, jo deri më sot, por para disa kohësh kam fajsu politikanët. Kurse sot po i quajt pa fajshëm, sepse kena një popull që rëditën, që qënën parlament ata qakaj. Për zgjallja duhet me kenu, unë kam votën, unë kam zgjallja. Por mërisht, vota popullit shqiptar s'ka moral mërën. Mesin e këti popullit kanë qënë dhe ishtë përndjekurit politikë të cilët herë pasherët janë përdorë si fasad nga partitë politike. Andanit njëtin mëndim si një pjesë e tyre të cilët normalisht gjatë këtyre 25 viteve janë përdorë për të vjelër vota? Ka, derisa ekzistojnë 5 shoqata persekutumit politik, me të njajt atë plag, me të njajt e në persekution, hini për qamja, se nuk i levërti, se asë berisht, asë tjerëve në që i morën pjesën politik, që kja shëqat të ishte e grupu me një me të njajt e në morale, me të njajt atë kërkesa. Për qaj, e sunat të dojnë romak. Në kanë shpartalu, mjerisht. Në krytë e shëqatave janë njërës të padenjë, plasë pranën politike, jo morale. Kena të besim në regionin që hypa tje maje bunkerve. Kryetar i bashkimeve profesionale në firës. Ku më thojnë, disa komunista na kena pas frikë ma shumë për poskenën burkor. Edhe më rrinë e mërë dhe medalje. A di që do me thonë me kënë kryetari një shoqatës? Dhe me pas një histori politike, jo të përzime në enët ordinjer e politik. A duhet të thejmë bunkeri me që përmëndë, a duhet të thejmë një motiv për ishtë përndjekërët politik, largimi këti bunkeri, a duhet në dhe që farë ndodhi? Për bunkeri në keni fjallë. Pare, kontribosha për pare me e pasat bunkeri. Arsye? Arsye anë se ajo metet një simbol i diktaturës. Bunkeri ishte diktatura komuniste. Vaje përfaqësot e diktaturën. Në s'kena me kënë. Por të rritë shqiptarë me kalimin e një brendit e dytë, kanë me thonë, që është taj bunkeri? Aja është diktatura që i egzistoj në kohën e komunisme. Po duke rikëthyre këto monumentit të ishë diktaturës, apo rikëthyre në farë mënyrë diktaturën? Jo, përfaqësën diktaturën. Aja përfaqësën. Aja është mu ban prej nesh, me pagu pare, po të thëmë, me pasat bunker. Dëshmi e një bunkerit komunist, që do të thotë, diktatura, se që banin popullin shqiptarë. A nuk është një farë feeling me ishë diktatorin e qeverisë aktuale, nuk e mendoni në këtë formë? Unë e menoj si përfaqë, si simbol, i diktaturës 47 vjeqare bunkerit. E kjo figur
do të ishte dëshmi të brezat që të vinë mas, dhe na i ditë kena me vdekë. Presidenti i Republikës ju ka shpallë, ju kategoruar me pishtar i demokracisë, me gjitha të keni, e keni kontestuar këtë dekorat, biles, me sa ke informacione, të shkone dhe të këtheni pranë presidentës, për që farë si dhe? Unë e kam refuzu, e si mas mentalitetit tem, në refuzimin e kësaj dekorate, që në rëndë digniteti jem. Meritet për cilët më kanë dhënë, e shërbysit e diktaturës komuniste, që janë sot në përpushtete, u kujtu në shumë vonë mas 25 vjeqë. Ata menune, si shumë pjestarët popullit shqiptarë se do të mashtroheshin me i dekorat, por jo Vitor Martini. Dekorata për mu, dhanja dekorat për mu mas 55 vjeqë dhe me thani heli pluhën sënëve. Jo, jo. Për shfarë si? Se për nani. Ata e dim pse e lanë mas 25 vjeqë. Për arsy, që të i dhani dekorat ku të shpërkëllet, të shpohesht. Po ja, asë më bajnë dekoratat e asë milionat e botës me nalë menimin të më të pasër në dobit popullë qëtëtarë. Do duhet ishte më herët? Do duhet merë më herët? Jam kriti luntën që si janë kujtu që mos të marë prej ish komunistave dekorata. Do e këtheni këtë dekorat pranë presidentës? Do e dërgoni pranë presidentës? Isha dje për dje me këthy, presidenti ishte atje, ata tha ne e ke marrë, e s'kthehet ma, ja sa shkunor e gjenje civile që po martohëm me grun edhe, ja është i dekorat që kam drejt me i prenu edhe jo. Ashtë e pa deni për mu. Unë dekoratën e marrë të populli pastër i Shqipnisë. Aty është dekorata jeme. Ata s'kanë me më harru kur. Se punoj për mos mu harru për brenda që të vinë. Po jo dekorata më shtërimi. Kam mjaftë arsyë mos me e prënu. Pse mas 25 vjeqë? Më mlatë arratin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Se së mlatë një vend pune. Pse unë shfaqa menimet demokratike. Në konferencët e New Yorkot e 91-shin. Ato konferenca banën që Sali Berisha të mëquhte armik i demokracisë, edhe dëshmë eliminojnë. Punësimi që më lafë, është dëshmi e shpirtit ti kriminal, se duke kënë me i kam, më caktojnë Qipër bujqësia në nërtim. Ja është humanizmi i doktorit? Edhe në kote në Verhojës, ma kanë dhënë një raport, me raport më kanë dhënë një ven matë lejët e në shenej. Po, ka që gjerë situata, Zëti Martini? Urdhëm? Ka që gjerë situata kompleks në vendin tonë? Theksoni që po qeverisimin nga ish komunista, nga personet cilët normalisht kanë qenë pjesë e nomenklaturës, janë vite tyre dhe vazhdojnë për 25 vitesh të amajnë pengë vendin tonë. Ka situatë e pasgjithshme duket realisht situata në vendin tonë, nga klasa politike? Dhe ka shpresë për dritë në fund tunelit? O ignoranca popullit tonë, ose vërfnia popullit tonë në banë të mërim të komunistët e djeshëm. Ky popull që u shtyp atë shkeq prej komunizmit, herë shkon majtas të majta bluhe, herë shkon të majta kuqe, së unë i quj dyjat majta. Se të dyja kryusohen prej ish komunistët. Partia Demokratike gjatë muajit fundit me miratimin e ligjit të dekriminalizimit kërkoj që të ishte edhe ligji i dekomunistizimit në një farë mënyrë për të largoni ish komunistat, të bëhet të qartë. Mendoni se do të ishte i nevojshëm ky ligj që personat të cilët kanë shërbyer gjatë kohës diktaturës apo kanë patur lidhje me diktaturën të largoheshin nga politika, do ishte në një farë mënyrë efikas? Do të ishte më mirë që populli shqiptar e ligjit që u vune për ish komunistave në demokraci, mos të mërshën pjesën pushtetit. Si menoni ju, se komunizmi ka kënë ma pak i egrë se nazizmi dhe fashizmi, për popullin e vetë, ashtë kënë te e për gjakatarë.
Te të diftojnë burgjët e kamte, të pjestarë të aty në burgjëve e kampeve që i kemi përjetu. Sa të pushkatu, sa shpirtat pa fashme, ka për cjallë diktatura. Si mund prenojun, një që vjen për i partijës komuniste, e mfutet e në demokraci si kali trojës, e do më ullhesh popullin shqiptar me shpirtin human jokur. Gjermania, Italia nuk e prenune që me kene në kryt pushtetit nazizmi e fashizmi. E unë, po ju këtë pyetje. E menoni jo se komunizmi Shqipni ka kene ma pak gjakatar, jokur. Në popullin e vetë. Shënë gjakatar, vërtet, pak të njifët historikisht, me gjitha të gjatë këtyre 25 vitin e dëshmitar që ashtu si që deklaroni edhe ju një pjesë e konsideruar që vjojnë të kenë lidhje me kaluarën, vjojnë të qeverisin në vendin tonë dhe normalisht vjojnë të marrin frutet e tyre. Pas vitit 2013, majoranca aktuale miratoi dhe ligjin e hapjes dosjeve. Si shikoni këtë ligj dhe sa efikas mund tjetë në vendin tonë? Pavarësisht se që kanë kaluar 2 vite dhe situata vjen tjetë petet e njëjtë. O mirë, janë hap, kanë propozu, janë hap, janë hap. Dosjet janë hap. Jo. Ata përtasin me të malë, të shëta vjetë është pohapim dosit. A këtë kur kanë me i hapë dosit? Kanë me i hapë dosit kur të pastrojnë turpet e vetën këta dosje, edhe të lanë në i fakirë burgosën me në i dosit që ka shka folin hetosi ose ishtim për i rrethanave tjera, kanë me gjithë në i dosje. Dosjet ata kanë me i pastru. Kam lexu i dit në Facebook përjardhjen e politikanëve shqiptarë, tonë me një përjardhje komuniste. Unë nuk jam për luftë klasash. Ska gajda sa është i biri një ku i do kjoftë, sepse është drejta ti në demokraci mu përfaqësu me vetë vetën e jo me babën. Asë me kushrinin, asë me agjen. Kjo se aja është i zoti me lanë prova sa është demokrat. Popullin e ta votojnë, por mirisht u kanë hinë kamaleonit, që po e dëmtojnë demokracinë shqiptarë dhe popullin shqiptarë. E keni të humbër besimin të kapje dosje, me gjithatë në rrasë një ditë do të hapëshin, do i shërbente interesit publik kjo situatë? Unë nuk menoj se i shërben hapja dosje. Ne i kena të hapën dosjet. Ishtë diktator të njofim një për një. E të gjithë diktator ka një histori turpshme në këta dosje. Duke hapë dosjet e popullit shqiptar, do të njëlloshim keq emnin shqiptar. Sepse diktatura krijoi njëri unë tonë të ri, e mund të gjemi në këta dosje. Por, diktatura është edhe i gomë që shlynë në katët e popullit shqiptarë. Gjermania provoj, i hapi. Por përsa i hapi i mëlli? Ta e që i ka nëllën diktaturë në Gjermani, këtu është shumë fishë. Unë kam pasë në burgje, që e kishte pa diti jati për i frigët. Gjalli ashtë, daja, nipi. Që do në me gjithë? T'ka cafytna dhe i herë se noshta më delë ku i shia që më ka pa ditë në të dosje, t'ka cafytë me të se që më ka shkatru jetën? Ja, unë personalisht nuk kisha me dashë me i hapë dosjet. Sepse, jo pse kam frigën vetë vedi, se dhe para zotit s'kam frigë. Kam një biografi familjare, kretë pastër të kolume. Gjëtë, për para disa muesh, ka që një tem njerëzoni shumë e përfolën dhe normalisht ju keni qënë në DNI, paktën si pas informacione përse e përket dokërimit të dy prej gjelatve, një listët e ish veteranve, e cila përkoj edhe me 25 vjetori në hapjes, rihapjes fes në vendin tonë, dhe njeri për këtyri ishte edhe një person shëqëri qove, i cili ishte një prej dhënuzve kërësor të Patër Zef Plumit në burgjët e diktaturës komuniste.
Normalisht pati debate, akuza dhe kundra akuza mes pozitës dhe majorancës, opozitës, në farë mënyrët situata u kaluën heshtje, pavarësisht vendimit për tërheqjen e këtyre dekoratave. Kam pas fatin e keq asadhet mirë me kenë në moshën 18 vjeqë në burgun e Borrelit. Kam jetu mesin e tyne kolosave, menimi shpirtënor e intelektual. Kam njoft Gjergj Kokoshin me pikpamje socialdemokrate, minister i arsimit në kohën e Enver Hoxhës, por me një karakter të pafyshëm, qelnik. Kua majme në më thote, vitor a hanushimin, besa mor Gjergj ka i herë sahët se në toshin krymat. Turp të kesh! Ushqimin duhet me e futë në barkë, me vullnet. E stomaku të qesit josh. Kam pas padër me shkallën. I pa për kullën i ma mirë me thamë me shkallë. Kam pas Hafiz Alitari. Kam pas Visarion Gjovanin. Krype shkopi kishë ortodokse në atë kohë. Komunalin në burgun, unë e përmeni në gjdo studio që shkoj. Se s'du me harru, se du me publiku detyren që mëlla. Më tha, si e ke emrin? Vitor. E i që i sënë për i qilë, të tha, o zët, të falneroj që për unën këtë dërt mjerimit, këtë kërjes ka që të njohë. Më tha, që këtë e ka një që menon. Si falneron këtë zët i për fatit, më për këtë menim më nërprevi, duke më vundorin mi kry, e duke më thanë, mos o që ditë birje. E mund më lam shpirti që të shofë këtu. Në këtë moshë, por është një fatë që në qëtë zoti për dhuratë moshën tane, për të kënë dishmitari vujtjeve tonë. E unë vazhdoj me kënë dishmitari aty në njerëzve, të pa për kullë, moralisht. Kënë është fatë keqësia, që populli shqiptarë sot vunë këtë situatë politike të mjerushme, turpshme, sepse kolosat e komit shqiptari shduko diktatur. O përbatën për shtytë herë me këto dekorata. Këto kolosat të cilët jetuan gjysmën e jetës më tepër e jetuan nëpër burgje, normalisht një pjesë e tyre e cila doli gjallë për këtyre burgjeve jetojnë në kushte përsëri të vështira, pavarësisht se erdhi demokracia dhe pas 25 viteve, në datë mjaft signifikative, pikërisht rilejimi i fesë në vendin tonë, dekorohen gjelatët atyre të cilët i dhonuan për 50 vite. Ata kanë pas fatin e mirë mos me jetu në këtë situatë. Se në kjo se diktatura na përsekutoj, na mori jetën, na sakatoj gjymtyrsh, ja shtu qujtu na demokraci, po na talë, e talë ja shmaran se sa vdekja, luma ta që kanë vdekë. Kanë dekuru pa dërë me shkallën, por për të e këthëm me binjet plot, se njëf ma mirë se shumë kush, se kam nej për 2 vjet një orë për ditë në borën e burgut Borrelit. Ajës do të prenote këtë dukurat, ashtu si kur unë nxanë si ti, nuk prenej këtë pishtarin e demokratës. Qa është kja pishtarin e demokratës? Ja, ja. Për qëfarë si nuk do e prenote? Nuk e prenej, se së mund të bahem talë i atyne. Atër kjo sistemi... Më bani që ti ku t'la dhe unë. Më ngoj një shtemi. Më ngon toka jemi. Kjo është krimi maj malë. Që ka ba demokrat, ta shku qujtën demokrat shqipnis. Zoti kur mos jam falët. Pavarësisht kësaj situate, Zoti Martin, këmë dështimin tuaj, se shikoni zgjidhen e kse klase politike, e kse situate. A mendoni se ndoshta vetëm zgjidhen është rifreskimi totalisht i kse klase politike, apo përsëri do të vjojnë besin këto aktor? Thjesht kemi ndryshime kryetarsh, figura të reja të cilët mbanë peng një farë mënyrë nga kryetarët e vjetër, dhe situata vjen të mbetet e njëtë, pothuajse e njëtë. Politika soqme, difton kjartë, si kur televizori sot ftyrën teme, se qashtë politika në parlament.
Në qofse një napal shikoni e mirë, të bëj një propozim. Qa është e mirë për popullin shqiptar, tjetra do të kundërshtojnë me këmullje. Sepse? Na jemi shumë ambicios për kundërshtarin tonë. Zdo na me pa lavdijas rezultat. Ashtë helm në kjovë se unë gjenë rrugdaljen, këtë thëmë për të dy palët, për ne zvarritet politika shqiptare. A ka një pakt mes të dyja forcave politike? Sa të rëpakt? Për të një farë mënyrë njëra për të miratuar, tjetra për të ashtyrë gjdo loj ligja, për gjdo loj... Gjdo gjanë që jashtë e mirë, ku nërshtohet prej opozitës, kjoftë në opozitë një anës e tjetra, sepse mërëna këti planit bukur në kjoftë, është ambicia. E keqe që në zdona me pa ku nërshtarin tonë me një rezultat moral. Në 2013, si pas informacionin që kam e keni deklaruar publikisht votën tuaj për majorancën aktuale. Pas dy viteve i qëndronit njëtës... Jam plotësisht në opozit me politike në soqme. Unë s'kam thanë që votoj se është e mirë e e pasër. E provu me. Me provu nuk ka kur keqë. A unë bën ko? Unë nuk hu pa ko. Shqiptartë? Shqiptartë provune. Me përmjet provës nifet moral i një partijet. Pa provë të s'ke rezultat me arsi. Unë nuk e votova ramen se dhe të zgjidhte të problemet e popullit shqiptar. Unë e votova ramen se isha vej me kultin e individit Berishian. Po provova, thash po në halli si ju, për mërdzu Berishën. Berisha për mu, është një diktator me aqë saj lejon mundësia. Qa do një ma shumë, se me thanë diktator? Kam pas një aktivitet fillestar që shë në 90 në këti, kam ullhesh një shoqat bashkume, kam dalë në për demonstrata dhe tribunat e Shqipnis, Përfunisht Berisha më dha një punë, se unë majta një fjalim në New York. Një gazetar, Gjergj Huli, i bashkimit, më ba një pytje. Kuj do t'ja jep një votat ju si shoqata ma malësat në Shqipni? Edhe përgjigja ime kje kja New York. Sikur mos t'isha i binën se pytja ju, ashtë naive, do t'a që usha provokim. Por me gjithate, i shtym ka karakteri e më personal për ju përgjigjem me sinceritet. Votat do t'ja napin partiz demokratike si e vetëmja alternativë sot. Por, ne s'duhet në alemi këto. Në tarëshëm, duhet gjem filizat e rrit edukume me një edukat prenimore, që filizat e familjeve shqiptare, që kontribojnë në demokracinë shqiptare me shpresë. Jo për të shtypë shtresa që në shtypen, por për me nivelu problemet e popullit shqiptar me privilegjumit e djeshëm e të soqëm. Ti konsiderojnë votat tona si kur një laqë që i smuti ka nevoj të apin e të apin i detyrum, por shë mos nalemi. Ramizalia dhep në politikës shqiptare, po përgatit një urë ku diktatorët me durët për gjakuna të kalojnë pallën llogarinë në një gjyqë në Nuremberg. Por gjyqi në Nuremberg u dështu. Sepse në krye kësaj partie dhe në pushtet ishte biri i saj partisë, Sali Berisha, ku i bani një gjyqe kafesh. Gjyqi Nuremberg, politikan shqiptar, mos me pasëm ka tjetër ka në bëllë. Sepse i qitën, po, i qitën për gjyqe kafesh, asisën. Pas 25 viteve, a i mungon kjo alternativ, vendit ton një alternativ tjetër?
Pasi ishtë përndjekur politik her pasirët pakten edhe pavarësisht deklaratave dhe cilët kanë patur në disa rasa dhe opozit në drejtim Partisë Demokratike, përsëri kur kanë ardhur përpara zgjedhjeve kanë deklaruar se alternativa që është më afër është Partia Demokratike. Megjithatë, pas 25 viteve ai mungon vendin tonë një alternativë e cila përfaqëson një farmyrë shpërndjerë politik, përfaqëson trit, përfaqëson ato të cilët gjatë këtyre viteve, pasi duhet pranuar gjatë viteve të fundit ka patur një tërheqje nga zgjedhjet. Numri vjen e ulët, fatkeqësisht duhet të them. Zezakt në Shtetet e Bashkuara janë kanë përsekutuar. Por, me reformat e reja që u banë, ju dhanë atët drejta që gëzojnë sot, por janë përfaqësues në organet më të ngjashme në Senat e në çdo institucion shtetënor, kurse plani i Berishës dhe i tjerëve ishte që mos t'i lanë me hypë më në pushtetit. Kjetu Mordosti, intelektuali mirë që nuk e gjenë sot në për universitetet e Shqipnisë ma intelektuali. Kam ne një dhomë në burgun e Borrelit. Fillimisht Berisha Aviti. Por për funimisht i thajqafen. E hoqe për i Partisë Demokratike, kur s'pat ma nevoj për te. Hidhni një sën organeve shtetënore dhe më thoni në organet kyqe, cidhi i persekutum qëndërën. Ishte Peter Armori, se ju desht para botë qytetnume se kam një persekutum. E pat ku përfunoj me kandidaturën Koplik, kur e gërsoj situatën me popullin e Malcis, aty në zyrën e Berishës i qiti jash. Peter Armori, s'ka dek. Peter Armori ka plas, se pavi shkenimin. Unë po denoncoj sot, se kam kene në Koplik, kur e kishte fushatën, edhe pat me muhabet një sot, kur dolë me në borë, me që e dekun dhe deklarata jeme, se denoncimi jem nuk i sjell në i fatkesi, tha Vitor, tha, tha që Pjetër, adin, me jetë me të bashku, Vitor, tha, ti e njofë të Berishën, para se tani. Pra ishte dhe shgënyëm me punën që i kishte bënë Berishë. Si kukull më kare, para botë që të të nume, se kam përkra e në parlament një persekutum politik, por prezenca ti që në pat me shpres shumë se do të në fuqizote edhe ne, nuk pat me rezultat. Se Berisha njofti një Pjetër Arnor, por nuk njofti tjert në përmjet Berishës, në përmjet Pjetër Arnorit, dhe fuqijet persekutumit politik erdi era, deri sa shënë rusët e thë me plëbinje, një shoqat turpshme, një shoqat makaronash, e që vinë turp, se kërkesat e tyre nuk janë me kenën, po janë të i grusht parash, e basanej, me këto pare kur të marojnë, ka me maru edhe aktiviteti i kësaj shoqat. Zë Martini, gjatë muajve të fundit, normalisht në vendin tonë janë rikthyer disa eksponent të cilët themeluan Partinë Demokratike. Përmendën këtu një ndër to dhe Shinasi Rama, i cili ka zhvilluar disa takime, qoftë me studentët, qoftë me rinin. A ka një farë mënyrë të një farë reaktivizimi këtyre personave, por përmendën zotin Rama, jeni ju që her pas herë të riktheheni, bëni deklarata, takoni njerëz, ndoshta a mund a mos po flasim për një farë rikthimit këtyre personave në vendin e tyre, një farë mënyrë reaktivizimin e tyre në një parti politike, një katë tjetër politik? Ata mund kthehen, si kur u kthy, që është kthej për Amerikët. Eduard Selami. Eduard Selami. Por kthehen si e gjarpni që i hekun themsat. Pushteti sot i dy palve nuk lejon kanë mi veti. Po këtë situasi mund tjetë zgjidhja? Zgjidhja është kur të nërgjëtsohet populli shqiptar dhe mos t'i votojnë. Isha në një takim para disa vjesh me Arvizën, ambasadorin
Shtetet Bashkuara më akordoi Christopher Hill, një ndër diplomatët më të mëdhej prej Amerikës, edhe arvizëm thirrë vet. Tha, për më muhabetit e vota, tha që unë s'kam votu u korë. Si tha, se ka në shumë keqë më s'me votu. Jo, tha që, nuk kam votu dhe s'do të votoj. Ekziston, tha që, një proverb, zgjell të keqët më të vogël. Por, zoti ambasadora, mund të më thoni ju se një e keqë e vogël zbahet e madhe, a mund të më thoni ju se cila gjë ka leje e madhe. Sepse çdo gjë lehen e vogël dhe smallohet. Unë s'du me kenë pjestari të keqës as voglës, se kam bije se i ditë dhe të bëhet edhe e madhe. Me gjithë dhe në 2013 u bët pjesë e kësaj të voglës. U bëna pjesë e të madhës, sepse unë thëmë kam ba mirë, se s'kam votu ramen as partin socialiste. Por kam votu alternativen që mentaliteti i votës të nërshojnë. Nuk ecet ma me fanatizëm. Nuk ecet ma me këtë përqarje që kanë mjellë partitën popullën shqiptarë dhe shikohen si janë miqë. Në kjo se ti keme ne me një parti socialiste ose demokrate, ti do të shikohesh me synin janë mikën si në kohën e në vërhoqës, se ne i me një kundërshtarë. Ja, Maria, zeni ven, veni frena fanatizmi tuj partijak. Usharoni, se fmite dy partive rrinë për dit njëni me tjetërin, dhe s'duhet t'i shikjojnë kanalet e përgjakunet kaluves, ata duhet t'i ruinë në kujtes se çka bjen diktatura. Po jo përqami, se një popullu kur ashti përqam, ai nuk mundet kur me keni zhvillumë. Dhe nuk mund t'i sjellin dobi i popullit shqiptarët tashme. Këto ditë janë mjaft të rëndësishme, pasi pritet pakën të miratohet një reformë shumë e përfolur, një reformë e cila normalisht mund ndryshoj jashtëzakonisht shumë, por derim të ditë situata vjen të mbetet njëjtë. Sa shpresë ka zoti Martini dhe si e shikoni situatën përse përket miratimit të reformës në drejtësi, një reformë shumë kërkuar nga ndërkombëtarët, por që deri tani vjen të mbetet e pamiratuar. Megjithatë është kërkuar që në rast se kjo reformë nuk miratohet, Shqipëria do humb shumë dhe ato të cilët do të humbin do të jenë shqiptarët. Kam bënë se bëm e shikju nëse në shën fëb. Edhe në kjo se të dyja pëlqejnë këtë, me jenë i popull fanatik. Kusdona që meriten e një situatë të marrë një anë parti. Për kështu vajnë shkopi. Kësë një ofin ma shumë, po bisha mu gramatikën se vetën e parë unë, dhe vetën e dytë, ti, ata s'dojnë me i pamesi. Deri sa të mërejnë në konkluzion, na, parlamenti, të kryojmë binjen që të gjajmë atë që ashtë të dobishme për popullin shqiptar, nështë do të kena rezultatet mira por. Rezikohet që kjo reformë mos miratohet, pavarësisht të dëmtimeve? Pak shpresë kam, po kanë me zvarrit. Kanë me zvarrit. Ju e keni parasysh vizitën që i bani Edi Rama dhe menimin që i lë për Donald Trump? Si e shikoni është një qytetar amerikan, përse ju keni edhe pasaportën amerikane? Unë kam drejt dhe kam bindje që ai gazetari në Amerikë dhe ky gazetari i Shqipnisë nuk mund të më thonë si hinën punë tonë, se unë jam i dy palëve i Shqipnisë edhe i Amerikës. A është normale që një kriminalist? Përgjigja ime po të isha në vend të Rams, që përsa në s'ketë drejt me më nëhënë këtë se si e në shtetet së Amerikanë do të ishte ju. Po, këtu përshkeli, ata pak se jem malë, dhe të mprej dhe listë amerikane, dhe t'i thosha, po, zotni, unë s'pas kam drejt me lanë menim për një president, kurse ju keni drejt me mnalë mu për i kësaj që thash.
Po me çfarë drejtë vini ju në Shqipëri me tan ambasador të botës thuj, edhe na drejtoni me gisht si duhet bën. Gjithë kush ka drejtë, edhe pse s'jam në Shtetet Amerikane me dhënë, kjo duhet gjatë. Më gjithë është normale që një kryeministri 3 milion banorëve të paktën sipas shifrave cilët ekzistojnë ta qërës një fatkeci zgjede me Donald Trump në krye shtetit më të madhë në botë? Shikjo, shikjo. E drejta nuk përfaqësohet me stasi. E drejta është e drejt edhe për një vend që është me 200 vetë, po thojmë. Ka të drejtat e gjdo njeri të një që jetën në një shtetë të madhë. E drejta dhe lirit e menimi duhet jenë barabarta me njerëzit e veneve mate demokratike. Kur të jetë më afër zgjedhjes në kryet presit shtëpisë bardhë, në rrasë do marim si kandidaturat mirë qëna Clinton apo Trump? Mos nëllë të pa prituna, ka me kënë Donald Trump edhe Clinton në finale. Ai gaboj. Ma ne i disi e mre që kur tha nuk do të la islamin këtë me himran. Se ka të drejt. Por ma bone kur rëgjej disi se tha kom than, nuk do t'i la të hin pa kontrolu mirë. Në kjo se zënë venë kja dyta, tha një ashtë e drejt. Se në shtetet e bashku me u hollën dy kullat, prej terrorizmi. I herë kje folë që do t'i bërzan tanë islamik të Michigan. Po u quna të në demonstratë dhe thane. Jo të gjithë musliman të janë terrorista, kjo të zënë vend. Por Bushi ju përgjegjë. Tha, unë e di, tha, se jo të gjithë musliman të janë terrorista. Po ashtë të çuditshme se gjithë terroristat janë musliman. Kjo real për shfrytëzimit në oshta që i banë Amerika, se politika, njallë, këta kurdha, ato revoltohen, ignoranca kësaj shtrese në oshta ku janë këta, se nuk është njerëzore, me prej njerëzën fyt, pa gjyje, pa pajtë. Me gjitha të përbalë kësë situate, me afër shpizbar du t'jetë Clinton, në nëse e mërëm si një qenë që këtë du t'jenë dy kandidaturat kryesore apo Trump? Për benimin tem? Për benimin tuaj. Unë rezervoj benimin tem, se nuk ka drejt kërkush me mi punu se në cilin kraj jam. Por, çdo president, kur hypë në fuqi, është i barabartë. Mos menoni se presidenti i shteteve të bashkuara është i pa kontrollu. A ndikon kjo në fatet e vendit tonë në farë mënyrë përsa përket procesit të integrimit e tjerë e tjerë? Zgjedhja e presidentit? Qa i shërben popullit të zgjedhja presidentit? Por gjatë këtyre mujë në jemi dëshmitar, po viteve që pakën dhe ambasadori i Lun herës fundit e deklaroj që për 25 vite Shtetet Bashkuara ka kontribuar jashtëzakonisht shumë për Shqipërinë. Gjithë presidentet e Amerikës do të kontribuojnë për venet e mrapametuna, ku një nërë venet më të mrapametuna në jenë në të mjerit shqiptarë. Deri kur do t'jemi kash për përmbetur? Deri sa t'plëtsoj e t'binim vetë vetin me gjithë rrugën e vërtet, e rrugën jo në miqësore si vlazën jeni me tjetërin, por si bitë kësaj to, si vlazën që jenë atë një gjakot, për hirin e moralit parve tonë, të hekum fanatizmin partjak, fetar e krahinor, atëherë Shqipnia ka me gjithëso. Zdo Martin, faleminderit që ishin në televizion Rëzafë. I faleminderit ju, që më latë mundësin me shprej, ato menime që i shprejti sa herë vinë Shqipëni. Dhe kur kush mos të menojnë se jam një manjak për me dalë para publikit. Ja, ja. Unë i jam kushtu kësaj qeshtje me mish e me shpirë e pa kur farë interesit gjepash. Por, kam atë satisfakcionin moral. Kur në është asë ma pëlqen kërkush, por unë knaqem se menoj se po baj një aktivitet moral e po hjavi dritë më në këtë tërë që kam lu popullën e tokë shqiptarë. Faleminderit dhe njërë. Faleminderit si ju. Të ndëruar të lëshikues, ishim dhe Viktor Martinin, bashkë me Takoshin.